Të rregullosh dhëmbët në shumicën e vendeve të Bashkimit Evropian dhe jo vetëm, është një luks që për shumicën e migrantëve shqiptar nuk mund të përballohet. Në fakt, shqiptarët shpenzojnë shumë para për të kuruar sëmundje të ndryshme jashtë shtetit, ndërsa kur vjen puna për dhëmbët, ndodhe kundërta. Shumica e migrantëve që vijnë për pushime në Shqipëri shfrytëzojnë rastin për të kryer të gjitha shërbimet dentare në vendin tonë. I jashtëquajturi turizëm dentar e ka kulmin e tij në muajin gusht, kur edhe prurjet e migrantëve janë edhe më të mëdha. Mjeku stomatolog Sali Kurti, me një përvojë shumë vjeçare në këtë fushë, tregon se muaji gusht është mjaft frytëdhënës për klinikën e tij dentare. Përveç fluksit të emigrantëve shqiptar, pranë klinikës së tij në rrugën e Elbasanit, vijnë edhe pacientë të huaj që përfitojnë nga çmimet e favorshme dhe kostoja e ulët. Muaj gusht është muaj që nuk ka shumë punë zyrtare, mbyllen zyrat, kurse aktiviteti klinik dentar rritet. Kjo vjen për dy arsye. Arsye nr. 1 është që më shkoj që vinë emigrantët. Janë emigrantë në pushime, veçanërisht në muajin gusht kanë pushime, edhe vinë dhe shfrytëzojnë pushimet pranë familjeve të tyre në vendin e tyre. Por njëkohësisht shfrytëzojnë kohën për të reparuar edhe dhëmbët. Çmimi i dhëmbëve tek ne është shumë i lirë në krahasim jo me perëndimin, por me gjithë botën ta marrësh, çmimi kënde është shumë i lirë. A pacientët tonë realisht rriten nga vitin vit. Ato pacientë që vinë një herë normalisht nuk largohen më prej nesh, por ndërkohë rekomandojnë të tjerë, por që ndikon shumë në kohën e sotme, ndikon shumë dhe interneti. Njerëzit nga vendet të ndryshme të botës kërkojnë për të bërë dhëmbët ku janë më lirë. Realisht, edhe në klinikën tonë, vinë nga gjithë bota. Por edhe nga Izraeli kanë ardhur pa lirë nga këto vende të perëndimit. Sipas tij, shërbimi dentar në Shqipëri duket se qëndron në nivele konkurruese, jo vetëm për sa i përket çmimeve, por edhe për shërbime cilësore dhe profesionale. Standardi i shërbimit tek ne është në nivelin e kërkesave të kohës. Është një lloj si tek ne, si në perëndim. Për faktin se aparaturat janë të njëjta, teknologjia është e njëjtë, niveli profesional i mjekëve stomatolog është i njëjtë, etika profesionale po ashtu, dhe kostoja është shumë e ulët në krahasim me vendet e tjera. Një gjë është e vërtetë që shërbimi dentar në Shqipëri ka gjithnjë rritje, cilësia e shërbimit në Shqipëri. Nga vitin vit ka gjithnjë rritje. Edhe tani nuk mund të themi sa nga më të mirët në Evropë, por punohet për të arritur standardet e Evropës. Pacientët e doktor Saliut janë mjaft të kënaqur me shërbimet që ai dhe kolegët e tij ofrojnë. Këtu ata ndjehen të sigurt në duart e mjekëve profesionistë, ku shërbimi është mjaft cilësor dhe mbizotëron etika profesionale. Ka vite që vi këtu, kam marrë para 2 vjetës nga Durrësi. Po jemi edhe të afërt, po jetoj në Itali. Çfarë keni gjetur në këtë klinikë? Çdo gjë, çmimet, shërbimi më cilësor, shumë mirë, me garanci pastaj. Patjetër, në fakt kam ardhur me gjithë me familjen time, me punatat, me mbesat, me iprit. Unë jetoj në Itali në Parma. Këtu kam marrë kanë një gjë shumë fjalë të mira, për mjeku nuk e njoh si person, vetëm nga ana mjekësore njoh, profesionale. Kam marrë para 2 viteve, i kam qenë shumë të mia. Si vjetë kam sjellë dhe vllajin dhe bashortin, tash i kam dhe djalin. Ndihemi shumë mirë dhe çmimet janë të mrekullueshme dhe mbi të gjitha siguria. E kanë dhe janë çmimet shumë larta? Çmimet janë normal, më të larta shumë. Mbi të gjitha siguria dhe mirë pritja nga të gjithë, nga stafi. Doktor Saliu pranon se ekziston një ndryshim mjaft i madh në shërbimet që ofrohen sot në klinika dentare me gjendjen e tyre para viteve 90. Ky sipas tij është një tregues tepër pozitiv se stomatologjia shqiptare po ecën në rrugën e duhur, duke e konkuruar denjësisht me vendeve të Evropës. Shërbimi ka ndryshuar shumë, nuk krahasohet shërbimi i kohës sotme me shërbimin sistemin e kaluar para viteve 90. Nuk mund të krahasohet, është pa krahasuar. Është pa krahasuar në pikpamje të aparaturave, në pikpamje të teknologjisë, në pikpamje të profesionalizmit, qoftë mjekëve, qoftë laborantëve, në të gjitha pikpamjet shërbimi ka evoluar shumë.
Pavarësisht investimeve të shumta në mbarvajtjen e turizmit malor dhe detar në Shqipëri, duket se turizmi dentar po i sjell shtetit përfitime më të mëdha me një kosto më të ulët. Kjo është merit e përkushtimit dhe profesionalizmit të mjekëve stomatolog, të cilët duke ofruar një shërbim cilësor dhe me kosto të ulët, po tërheqin gjithnjë e më shumë vëmendjen e turistëve. Një taktik kjo që për hir të së vërtetës duhet ndjekur edhe për turizmin malor dhe detar.